A e pat, do me thonë, prap këta të PDK-s nuk ja kanë inati këtyre të LDK-s, po jo kanë inati këtyre të VES, thujnë me kanë thonë hajvan, shireti. Do me thonë, ma e ronë ku ka me thonë hajvan, se sa me thonë vrasës. Nuk është esenca aty. A di pse e bojnë? E bojnë sepse VV-ja, Albini, jo kanë nalë tagjin. Edhe këta janë të reagu në këtë mënyrë, janë qartë, janë hallakat, e nuk e kuptojnë që ato akuza që i boni ky tash kryetari i LDK-s, që ja boni në atë kohë kryetari të PDK-s, janë subjekt i gjykimit në Hagë. A e pat, do me thonë, prap këta të PDK-s nuk ja kanë inati këtyre të LDK-s, po jo kanë inati këtyre të VES, thujnë me kanë thonë hajvan, shireti. Do me thonë, ma e ronë ku ka me thonë hajvan, se sa me thonë vrasës. Nuk është esenca aty. A di pse e bojnë? E bojnë sepse VV-ja, Albini, jo kanë nalë tagjin. Edhe këta janë të reagu në këtë mënyrë, janë qartë, janë hallakat, e nuk e kuptojnë që ato akuza që i boni ky tash kryetari i LDK-s, që ja boni në atë kohë kryetari të PDK-s, janë subjekt i gjykimit në Hagë.